ta kishte punuar. Ty të ofrohet dikush. Po. Po ja kryesisht o Greta tani jam mirë me zërin. Faleminderit që vunë në regjia. Janë ato artizanalet, se nuk e po e gjej fjalën e dur tani momentalisht është mëngjes, po janë ato punët artizanale që që bëjnë vetë burgosur dhe pas ja japin poli. Po, ja japin pas gardizë të cilët jashtë edhe i shesin. Pra, ai kishte të ardhurë brenda në llogarinë aty bankare. Plus ty të ofrohet dikush për të thënë do të çojë në shtëpi. Plus ti mund të shkosh drejt bashkisë së Korçës, bashkisë së Pogradecit. Në momentin kur doli, qoftë edhe psikologët u shprehën se në rast se ti ke nevojë për ndihmë ekonomike, në rast se ti ke nevojë për ndihmë ushqimore, na i kërko sepse ne mund të vendosim mund të krijojmë një urë komunikimi midis institucioneve, sepse normalisht ky është edhe qëllimi, që sapo dalin nga amnistia, jo të futen prapë brenda, se nuk është bërë për të amnistia, por që të mund të socializohen, të integrohen në shoqëri. 22 minuta të hysh brenda në dyqan, të shohësh makinën e ndezur, mund të ishte makina ime, mund të ishte makina e kujdo, ta marrësh për çef. Jo për hall, të shkosh të bësh xhiron po gradec të kthesh se as nuk e shiti. Ta lesh në bilisht dhe të kërkosh të udhëtosh drejt Tiranës. Domthonë, nuk ka kuptim intervista e parë me atë çka ndodhi, intervista që bëri më një herë me mua sapo doli nga burgu me faktikisht me atë që bëri. Ndaj edhe unë mendoj që është i njëjti njerëj po në një moment apo në tjetër ka gënjur. E nuk besoj që të ketë gënjur dije kur vodhi makinën në mbrëmje, por mendoj se më ka gënjur mua kur bëri intervistën.